Nga muaji janar deri në prill të vitit 2025, qytetarët shqiptar kanë konsumuar qumësh me aflatoksin. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, aflatoksina është kancerogjene e grupit të parë, rrit rrezikun për probleme në mëlçi dhe veshka. Kanë qenë mostra qumshi rastësore të marra në dyqane dhe fabrika, të cilat pas analizave nga ISUV kanë rezultuar me pranit të normave të lejuara të aflatoksinës M1. Burime për televizionin Ora News bën me dije se janë 8 subjekte, të cilat kanë tregtuar qumshin që i ka rrezikuar jetën qytetarëve. Në vijim të investigimit lidhur me këtë skandal ushqimor, televizioni Ora News i ka kërkuar në mënyrë të përsëritur informacion në Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, se cilat janë emrat e kompanive që e kanë tregtuar qumshin me aflatoksin. Edhe pse i ka detyrim ligjor transparencën, drejtori i AKU-s, Manush Kullolli, kyçkojën dhe nuk i kthen përgjigje kërkesave për informacion. Pas referimit të kësaj situate te Komisioneri për të drejtën e informimit, ky institucion i bën me dije drejtuesit të AKU-s se mosdhënia e informacionit konsiderohet kundërvajtje administrative dhe dënohet me gjobë nga 50.000 deri në 300.000 lekë. As paralajmërimi për gjoba dhe as dy afatet për kthim përgjigje në 7 dhe 22 maj nuk e ndërgjegjësuan zotin Kullolli që të bëjë transparencë. Ligji e detyron drejtorin e AKU-s që të informojë median dhe publikun, por me sa duket, zoti Kullolli e sheh veten mbi ligjin. Në këtë rast, drejtuesi i institucionit mban në sirtar informacionin që duhet ta bëjë publik. Teksa investigimi i televizionit Ora News mbi këtë çështje vijon, kemi disa pyetje publike për drejtuesin e AKU-s. Sa ka qenë sasia totale e qumshit me aflatoksin që u konstatua nga AKU? Sa u shit? Sa u bllokua? Sa është sasia e azgjësuar? Subjektet prodhuese të qumshit me aflatoksin, a e kanë shpërndar atë në kopshte dhe çerdhe? Skandali i tregtimit të qumshit me aflatoksin është publikuar fillimisht nga televizioni Ora News në prill të vitit 2025. Më pas, ky fakt është pranuar zyrtarisht edhe nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit.